Jemi rikthyer në studio, do të jemi tani me pedagogën Ersilda Teliti. Faleminderit që jeni me ne. Do të fokusohemi tek konsumatori. Patjetër, si gjithmonë. Çfarë po ndodh si pyetje e parë? A janë qetësuar disi konsumatorët lidhur me gripin e shpendëve që lan pas me vezët që janë tashmë të sigurta që është bërë një dezinfektim i pularive i rafteve të supermarketeve që janë rinovuar? Janë qetësuar disi? Po, në fakt kjo mund të konsiderohet si një çështje tashmë e kaluar për konsumatorët, për shkak sepse kjo ishte një periudhë e shoqëruar edhe me një rritje të ndjeshme të çmimeve për produktet kryesore të shportës, po edhe për hidrokarburet. Kështu që le të themi situata e gripit të shpendëve, gripit të pulave plus çështja e sigurisë së vezëve u shoqërua edhe me këto shqetësimet e tjera. Dhe momentalisht, besoj se tashmë konsumatorët e kanë kaluar këtë shqetësim, për më tepër që dhe nga institucionet shtetërore pati shumë garanci që pikërisht janë ndjekur të gjitha procedurat, u informua që edhe nuk transmetohet, edhe të gjithë, domethënë u morën të gjitha masat. Ndikimi më tejshëm besoj do të jetë pak për ata inspektorët apo ata që merren me mbrojtjen e mjedisit në lidhje me mënyrën se si janë trajtuar pastaj këto shpendë. Do vazhdojnë të bëjnë kontrole. Patjetër, patjetër, sepse normalisht, m'falni, një nga kriteret kryesore për konsumatorin nuk është vetëm informimi. Së pari është informacioni i sigurt, së dyti është gaburimi, duhet të jetë informacioni gaburime zyrtare dhe informacioni duhet të jetë i tillë që jo vetëm të informojë në lidhje me situatat, por edhe të qetësojë konsumatorët. Pra, përveç situatës të alarmit duhet të përcjellim edhe këtë pjesën tjetër tek konsumatorët. Po. Dhe konsumatori është gjithmonë parimisht është gjithmonë në panik. Okej, po ndërkohë ju keni publikuar së fundmi edhe një studim që ka të bëjë në fakt me lodrat e fëmijëve. Keni gjetur problematikën në tregun e lodrave në Shqipëri se kur bëhet fjala për fëmijët, të gjithë jemi sensitiv. Janë aktualisht janë dy studime le të themi në qarkullim, një studim le të themi më tepër është një organizim apo një fushatë ndërmarrë nga Bashkimi Evropian në lidhje me cilësinë e lodrave dhe me bllokimin e disa lodrave në BE, gjithashtu edhe studimet që ne gjithmonë e përsërisim dhe nxjerrim herë pas here sepse ai realisht është studimi i vetëm në Shqipëri në lidhje me cilësinë e lodrave që tregtohen në Shqipëri, bazuar kryesisht në analiza. Pra, kontrolli i lodrave mund të përfshi dy aspekte. Së pari, ai që quhet kontrolli dokumentar, që në fakt është dhe kontrolli më i thjeshtë dhe më praktik për të bërë dhe që bëhet sot nga inspektorët përgjegjës për këtë është institucion. Bëhet në terren. Po, institucioni përgjegjës është Inspektorati Shtetëror i Mbikëqyrjes së Tregut, i cili bën fillimisht kontrollin dokumentar, që do të thotë markimin CE, deklaratën e konformitetit dhe pastaj vendin e origjinës. Dhe së dyti, ai që do të jetë një kontroll më efektiv në fakt për konsumatorët është ai që do të bëhet mbi bazën e analizave. Pra, inspektorati ka mostra në këtë rast. Po, inspektorati ka dyshime që mund t'i vinë edhe kryesisht, që vjetër edhe për tendencat mbi bazë në njoftimeve dhe alerteve që vinë nga Bashkimi Evropian, por edhe nga rajoni dhe procedurë... Nga qytetarët vetë, a mund bëjnë ankesa ose të bëjnë një flagging që quhet, pra të ngrenë flamurin që shiko, kjo lodër më ka rezultuar shumë dëmshme për fëmijën? Kjo do t'ishte idealja, mendoj, për një konsumator, që do t'otë është një konsumator shumë ndërgjegjësuar. Por nuk ndodh. Për lodrat, të themi të vërtetën, është e vështirë për konsumatorët. Konsumatorët, ajo që mund të bëjnë për lodrat, në të njëjtën kohë bëjmë dhe informimin apo dhe ndërgjegjësimin e tyre, është që të kontrollojnë markimin CE, dhe ky markim CE duhet jetë sipas markimit të Bashkimit Evropian, jo markimit që është pikërisht Chinese Export, sepse ndryshon ajo vendodhja e C-s dhe E-s në raport me njëra tjetër, është e njëjta gjë dhe kjo është bërë me qëllim që të konfundohet konsumatori. Po si ta kuptojmë? Apo duhet ta googlojmë dhe të shikojmë ndryshimin? Ndryshimi është që CE-ja tek Chinese Export është shumë afër, ndërsa në rastin e BE-s ka disa standarde ku CE-ja, domethënë në momentin që CE-ja formon në rrethin e plot, aty fillon E-ja. Okay. Dhe është lehtësisht e dallueshme dhe me sy. Dhe kjo me sy të lirë, dhe kjo nuk është vetëm tek lodrat, por është edhe tek produktet elektrike, tek produktet elektronike, pothuajse tek të gjitha produktet, edhe tek syzet, edhe tek orat e gjeni, edhe tek telefonia, telefonat e të tjerë. Kjo do të thotë që është çekë kuar si i sigurt për tregun evropian, që le të themi është më rigoroz se ai shqiptar. Ky është i pari, kushti i parë. Pastaj është deklarata e konformitetit, që këtë nuk e kërkon dot një qytetar apo konsumatori thjesht, por do ta kërkoj pikërisht inspektori inspektori që vjen nga Inspektorati Shtetëror Mbikëqyrjes së Tregut, që do të kërkojë të dokumentat e tjera për vendin e origjinës. Do të rekomandoja që kjo do ishte shumë mirë nëse do të bëjë në pika doganore,
që do të thotë tek doganierët ku nëse ka produkte lauder minimalisht të kontrollojnë. Që të mos futen fare. Po. Mënyra më mirë është parandalimi, pra të mos i futesh në treg dhe t'i rikthesh mbrapsht në vendin nga i cili janë importuar. Dhe pastaj gjëja tjetër është konsumatorët duhet të jenë të vëmendshëm që të lexojnë etiketat në gjuhën shqipe, veçanërisht për produkte që do duhet i montojnë vetë apo produkte elektrike apo elektronike, dhe t'i kushtojnë një vëmendje shumë të veçantë të pjesës së moshës. Dhe pra, lodrat për fëmijë janë të përshtatshme sipas moshës. Mosha, 3+, 5+. Po, mosha fizike realisht, sepse ne kemi një tendencë për të thënë vërtetën që i blejmë lodra fëmijëve për një moshë më të madhe se sa ato janë realisht. Se shqiptarët mendojnë që fëmia im është më i zgjuar se mosha. Po, po kjo në fakt në BE është konsideruar është një detyrim realisht, prandaj dhe mosha, pra nëse le të themi një lodër nuk ka këto piktogramet apo këto shenjat paralajmëruese, spari mosha 0 deri në 36 muaj, për shembull ajo është tipike. Dhe nëse është për një moshë mbi 3 vjeç, kjo do të thotë që ti nuk do t'ia blesh fëmijës pavarësisht zhvillimit që ka fëmia për shkak sepse lodra ka pjesëza të vogla, të cilat mund të gëlltiten nga fëmijët dhe mund të sjellin mbytje, domethënë. Nëse nuk është nën vështrimin apo nën ruajtjen apo nën kujdesin e prindit. E njëta situatë në fakt ka qenë pikërisht nga le të themi nga praktika që ka bërë pikërisht BE-ja, ku janë bllokuar një njësi shumë e madhe lodrash, diku ke 5 milion lodra. Nga, që kanë origjinë nga Kina, apo nuk është domosdoshmërisht nga Kina? Kina mendohet që është prodhuesi më i madh i lodrave për shkak të shumë faktorëve, kosto të punës, kosto të produkteve të tjera. Dhe kështu që janë menduar që pjesa më e madhe, domethënë origjina kryesore është pikërisht produkte lodër të prodhuara në Kinë. Por dhe produktet lodër të prodhuara në Kinë për të thënë vërtetën kanë standarde të ndryshme. Produkte të cilat janë të destinuara për Bashkimin Evropian apo dhe për tregje të tjera jashtë BE, sikurse mund të jetë për Shtetet Bashkuara të Amerikës, për Anglinë apo dhe për vendet tona të rajonit apo vendet e treta. Pra, pavarësisht se ajo lodër prodhohet në Kinë është cilësi e parë kineze, jo si këto që blejmë ne. Le të themi që kryesisht edhe prodhuesit kinez, të cilët mendojnë që do të tregtojnë lodër për tregun e Bashkimit Evropian, standardi është më i lartë. Që do të thotë, duhet të plotësojnë detyrimet ligjore që rrjedhin nga kuadri ligjor në BE, kryesisht direktiva në lidhje me lodrat, për nivelin e produkteve ose elementeve përbërës, ftalati, mërkuri, boroni, do të thënë të gjitha këto metalet e rënda apo dhe plastika, të cilat nuk janë vetëm helmuese, por që dëmtojnë rënd shëndetin e fëmijëve. Do të thënë ne mendojmë minimumi që është helmatisja apo alergjia, ndërkohë që dëmtojnë komplet sistemin e frymarrjes, mund dëmtojnë mëlçin, mund dëmtojnë veshkat, përfshirë dhe sistemin riprodhues dhe shenja më kollaj e le të themi e konstatueshme nga prindi është alergjia. Dhe kjo nuk është vetëm për këto produkte, është edhe për pelushet, për të thënë vërtetën, dhe ato janë të rrezikshme. Kështu që BE-ja ka ndërmarrë këtë praktikë ose këtë politikë e cila përfshin një numër shumë të madh shtetesh dhe ku vlera e lodrave të bllokuar në fakt shkonte diku ke rreth 16 milion. Ndërkohë zgjidhja cila është nëse të gjitha janë të rrezikshme, të evitojmë të paktën të shitësit në rrugë dhe të drejtojmë drejt atyre që mund t'i quajmë si tregtar të sigurt dhe zyrtar ndoshta. Zyrtar, po. Që kanë një ekskluzivitet për markën, për pra më mirë 5 lodra të shtrenjta në vit se sa një çdo javë që blihet në rrugë apo jo. Ndërhyrja është me vend, në fakt duke pasur parasysh buxhetin. Pra, po. Më mirë konvertohet në 5 cilësore se sa 50. Po, jam dakord me atë me komentin tuaj në fakt. Për thënë të vërtetën, një faktor që ka stimuluar përfshirjen e këtyre lodrave të false ose me informacion të orientues për konsumatorin ka qenë dhe pandemia dhe tregtia online. Dhe sot ne blejmë një sër produktesh, qoftë produkte lodër nëpërmjet faqeve të internetit, po blejmë edhe produkte lodër në të gjithë tregtarët, përfshirë dhe tregtarët ambulant në këtë kontekst. Ajo që do të rekomandohet është që edhe vetë lodra duhet të kenë disa kushte, sepse ne jemi mësuar që duhet shiten në kushte higjieno-sanitare vetëm produktet ushqimore. Në fakt edhe lodrat kanë kushtet e tyre për të tregtuar. Sepse kuptohet një lodër e cila është e pambështjellë, do të jetë gjithkohon në ndikimin e agjentëve atmosferik, dielli, shiu, për më tepër nëse shitet në tregje të pambuluara, le të themi, jo në qendra tregtare apo në dyqane zyrtare të shitjes së lodrave. Përpos kësaj, ajo që mund të konstatojë lehtësisht konsumatori është nëse i ka
ikur boja, dhe kjo ka një shenjë të qartë, domethënë, nëse është zbehur. Shumë i rëndësishëm ambalazhimi, sepse dhe lodrat kërkojnë higjienën e tyre. Madje nëse do të lexoni në të gjitha studimet për lodrat, rekomandohet që lodrat të lahen. Pra mund të lahen në lavastovilje, mund të lahen në lavatriçe apo mund të lahen me detergjent. Pra të lahen në momentin e blerjes apo dhe gjatë përdorimit? Edhe gjatë përdorimit, sigurisht. Edhe gjatë përdorimit sepse mbledh akumulon pa pastërti. Për thënë vërtetën nuk është që kemi kulturë që ja lajmë lodrën fëmijëve. Mjaft maksimumi besoj të flasim realisht tani, i lajmë pellushet. Paktën këtë pjesë e kemi të gjithë, i kushtojmë rëndësinë e duhur. Kështu që ajo që mund të konstatojnë është ambalazhimi. Është shumë i rëndësishëm që lodrat të jetë ambalazhuar. Është shumë e rëndësishme që lodrat të ketë një etiketë në gjuhën shqipe dhe të ketë një distributor apo një shitës apo një tregtar zyrtar. Pse na duhet kjo? Sepse në rast se lodra na shkakton një dëm, në rast se lodra mund të konsiderohet si e rrezikshme, qoftë rrezik fizik apo kimik, dhe kjo alertohet apo jepet alarmi, qoftë në BE, në më pas nëpërmjet sistemit të RAPEX, i të kalohet edhe vendeve të Ballkanit ku është merr pjesë informacionin e merr te Shqipëria. Atëhere, kemi mundësi që këtë produkt lodër që kemi blerë në këtë distributor zyrtar, nëse konstatohet më të tilla probleme, ne kemi të drejtë ta kthejmë. Dhe ka pasur eksperjenca të tilla. Dhe të ketë një përgjegjës. Përgjegjësi është ai prodhuesi te Kina, po të paktën ajo që do të ndodhë është që të bëhet grumbullimi këtyre lodrave, qoftë që janë në magazina, ashtu edhe të lodrave të cilat janë tashmë në duart e konsumatorëve. Dhe çfarë ndodh ti, domethënë ky tregtar ka aftësinë dhe mundësinë që të kompensojë qoftë në vlerë monetare, më pas qoftë në një produkt tjetër që ka të njëjtën vlerë. Ndërkohë që nëse ne këtë kemi blerë, sikurse ju e tha, tek tregtarët e vegjël, tregtarët ambulant, kjo është e vështirë pastaj për të gjetur origjina edhe domethënë mundësia e kthimit. Pa dashur që ta përgjithsojmë, ka shumë tregtarë të vegjël të cilët importojnë dhe tregtojnë produkte shumë cilësore, por besoj shumica e këtyre produkteve mund të gjendet më shumë në qendra tregtare apo në dyqane zyrtare, si kur se përmendëm. Po unë kam një kuriozitet, cila është konstatuar në qëftë se si një lodër që është papërshtatshme, apo që është e dëmtueshme për fëmijët, ka një kategori caktuar lodrash? Ne përmendëm pelushët, përmendëm plastikën? Po të, në fakt, po të shikojmë këtë faqen RAPEX, kjo faqja zyrtare e Bashkimit Evropian, çdo ditë premte, këto alertojnë lodrat, të cilat nga vende të ndryshme të BE-s janë nxjerrur jashtë tregut për shkak sepse kanë një rrezik kimik, rrezik elektrik, pra mund të digjen, prodhojnë djegje, apo rrezik fizik për fëmijët që mund të shkaktojnë mbytje. Dhe përgjithsisht lodrat më problematike janë lodrat për fëmijët deri në 3 vjeç, le të themi pellushrat, apo edhe lodrat raketake tipikisht për shkak sepse kanë ato goglat që bëjnë zhurmën apo zilet, të cilat për shkak të përmasave të vogla në një moment të caktuar mund të ka një rrezik fizik. Po, mund të shkaktojnë mbytje dhe mund të gëlltiten nga fëmijët. Slajmet kanë qenë historikisht për thënë kërkoj shumë dje sepse është një lojë shumë e dashur nga fëmijët, por slajmet ka qenë gjithmonë prezent rreziku, por edhe lodra të ndryshme që mund të jenë kukulla të ndryshme fëmijësh apo po ç'të bëjmë kur na kërkojnë slajmet? Me çfarë t'ia zëvendësojmë? Ju në fakt e bët shumë të saktë ndërhyrjen ku thatë që le të themi më mirë një ose dy lodra se sa lodër çdo javë të cilat të dëmton shëndetin. Kështu që ka jo të gjitha kategoritë slajmeve, pra duhet jemi të kujdesshëm që të shplocojnë këto të paktën aq sa konsumatori konstaton markim CE, deklaratë konformiteti, etiketim në gjuhën shqipe, një tregtar i sigurt që do thotë është importuar nga X tregtar, ka të dhëna për tregtarin dhe çdo detaj tjetër. Unë do të preferoja dhe do të rekomandoja që kjo ndoshta të zëvendësohet me lojra që ndikojnë më shumë në zhvillimin psikomotor sesa këto slajme, sepse ekziston dhe risku, sidomos për fëmijë të vegjël që ajo të mbeti, domethënë të krijojë pa pastërti, mungesë higjiene dhe shpeshherë të gëlltitet duke shkaktuar dhe duke mbetur le të themi në trupin e fëmijës. Jan lodrat e drurit pak më higjienike apo funksionon në njëjtë gjë që duhen larë dhe ato dezinfektuar? Në krahasim me plastikën të paktën ose me pellushën. Po, çështja e plastikës është dëmtim, çështja e plastikës ka rrezikun e ftalatit, domethënë, që është ajo që ndihmon që për zbutjen e plastikës dhe dhënien e formës lodrës. Dhe përgjithsisht në gjitha produktet në Shqipëri të paktën nga studimi që ne bën dhe nga analizat që u bën, janë mbi 50% të peshës trupore të lodrës është ftalat, gjë që realisht është jashtë çdo standardi. Rekomandohen lodrat e drurit për shkak edhe të higjienës, për shkak edhe të mungesës së rrezikshme
frikshmërisë le të themi që mund të sillni sepse plastika mund të thyet dhe ti ke fëmia ka rrezikun të çahet dhe këtu prindi duhet të ketë kujdesin e duhur që ti hedhi këto lodra. Ndërkohë që nga eksperjenca jone i mbledhim, i akumulojmë dhe nuk i kushtojmë vëmendjen e duhur. Lodrat e drurit mendojnë që janë si më të certifikuara le të themi ose të paktën zotrojnë këto markimet dhe nga ana tjetër janë më komode, kanë përshtypjen për të përdorur dhe për të luajtur fëmijët. Plus që kanë këtë sensin për edhe të prekjes, të ndjeshmërisë dhe mund të jenë më të mira, por nuk dua të bëj këtu as reklam pozitiv, as marketing pozitiv, sure. As marketing negativ. Zonja Ersida Teliti, faleminderit që ishit me ne. Në fakt, në mbetën disa tema ende pa prekur, por të shpresoj që të kemi dhënë disa këshilla për gjithë prindrit, për gjithë gjyshrit që i lastojnë fëmijët dhe i blejnë lodra pa kriter, dhe sa herë që fëmija e kërkon, edhe pse jo për të sensibilizuar dhe tregtarët që të zgjidhin një rrugë tjetër, në fakt për hir të fëmijëve. Po. Faleminderit juve për ftesën, është gjithmonë kënaqësi dhe mendoj që lodrat e fëmijëve do të jenë gjithmonë një temë diskutimi mjaft e vlefshme në çdo kohë dhe në çdo moment. Shpresojm që të kemi sërish edhe për tematika të tjera sepse edhe qendra juaj është goxha aktive për sa i takon aktiviteteve në fakt. Kështu që shpresoj të jemi sërish. Faleminderit.